Prej më shumë se një jave, qindra të sëmur me kancer kanë ndërprerë seancën e rrezeve pasi aparatura e kobaltit është jashtë funksionit. Gjendja e këtyre të sëmurve vazhdon të përkeqësohet çdo ditë, pasi asgjësimi i qelizave kancerogjene duhet bërë në vazhdimsi. Nga vëzhgimi i bërë, shumica e pacientëve janë dërguar në shtëpi dhe presin që kjo aparaturë të rregullohet. Ndodhemi në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në repartin onkologjik. Ka 8 ditë që aparatura e kobaltit është prishur. Dhe siç na bën me dije, kjo aparatur ka nevojë për të ndryshuar burimin e energjisë dhe na është premtuar që kjo aparatur do të fillonte funksionimin e saj sot. Kemi ardhur sot përsëri këtu dhe shikojmë që aparatura nuk është rregulluar ende, duke vënë në rrezik serioz shëndetin e të gjithë pacientëve. Aparatura e kobaltit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza është e vetmja e llojit të saj në Shqipëri ku shërbimi ofrohet falas. Problem shqetësues. Mbetet fakti që përfaqësues të këtij spitali nuk kanë lidhur asnjë kontratë me spitalet private, të cilët ofrojnë këtë shërbim për sa kohë që kjo aparaturë është jashtë funksionit. Autoritetet spitalore kanë ditën e nesërme për përgjigjen e përditshme që pacientët ju drejtojnë.